Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbuna. Tani është edhe periudha e verës dhe pothuajse të gjithë pritojmë të gatuar, pavarësisht se na hajnë gjëra të mira dhe të shijshme. Unë sot do t'ju përgatis një recetë të shpejtë picë me suxhuk. Kjo është një recetë që gatuhet shumë shpejt dhe është njëkohësisht bukur dhe gjellë dhe nuk do të pritojmë ta gatuajmë se bëhet shumë shpejt. Përbërësit që duhen për këtë recetë janë 250 gram miell, 150 ml ujë, 170 gram suxhuk, 150 gram djath pice, 3 lugë gjelle salcë, lugë gjelle të plota, 1 lugë gjelle rafsh me maja buke, 2 speca jeshil, 1 lugë çaj sheqer dhe 1 lugë rafsh me krip, lugë gjelle. Vazhdojmë nga puna. Specat janë 2 speca të veçel, pra ose një spec normal si të keni dëshirë. Para se ta bëjmë brumin, ne do të aktivizojmë majan e bukës me ujin. Uji është i vakët. E hedhim tek uji dhe trazojmë për disa minuta në mënyrë që majaja të aktivizohet dhe kur ta bëjmë brumin, vepron më shpejt dhe vjen brumi më shpejt. Kjo është ideja. Në fillim do ta hedhim kripen, pra tham 1 lugë gjelle rafsh, jo shumë pra se kemi pak brum, nuk kemi shumë. 1 lugë çaj rafsh sheqer. Tani kripen dhe sheqerin që kemi hedhur tek mielli e trazojmë përzim. Para se t'ja hedhim ujin me majan e bukës, se kemi thënë gjithmonë kripa nuk duhet të bien në kontakt direkt me majan. Dhe vazhdojmë nga puna. Edhe brumi picës është sikur brumi i byrekut, nuk ka në një mënyrë të veçantë, pra është njësoj bëhet brumi. Pasi kemi hedhur ujin dhe majan, do ta hedhim edhe 1 lugë gjelle vaj ulliri, sepse ndihmon brumin të vinë më shpejt, njëkohësisht i jep edhe shije. Vazhdojmë me përzim. Pasi kemi përzir pak me lugë dhe brumi ka filluar të trashet, tani do ta bëjmë tek tavolina e gatimit, se kemi thënë gjithmonë brumi sa më shumë të ngjishet, aq më i mirë del. Nëse dëshironi, unë gjithmonë kam shumë dëshirë që brumin ta uli tek tavolina, jo tek ena. Prandaj edhe ju, pra gjithmonë brumin edhe të byrekut edhe të picës, çdo lloj brumi është mirë që ta bëni tek tavolina e gatimit, sepse përgatitet më mirë. Do ta ngjeshni pra. Ja pra të dashur miq, ja brumi picës është bërë tamam si një çumçakez. Dhe nuk është bërë nga si gjë tjetër, vetëm nga qerrafen për 5 deri në 10 minuta. Nuk do të pritoni sepse kjo është kohë që kursehet prap, sepse tek ena që do ta lëm për të ardhur, në vend se ta lëm 40 minuta, ne do ta lëm vetëm një gjysore. Pra është kohë e kursyer dhe brumi është bërë shumë i mirë. Pra do ta ngjesh një herë me dorën e djathtë, një herë me dorën e majtë, një herë me dorën e djathtë, një herë me dorën e majtë, dhe një sekret i brumit, kur ta hedhni nga tallsi tek tavolina e gatimit, ju mendoni se don miell prap. Nuk do t'i shtoni miell fare, vetëm do të shkoni duke ngjeshur dhe do ta shikoni si do të bëhet brumi perfekt. Pra tani nuk ka nevojë fare, brumi është bërë shumë i mirë, do ta vendosim tek ena dhe do ta lëm për një gjysore, se nuk ka nevojë sepse kemi rrafur shumë mirë. Do ta mbulojmë ose me letër kuzhine ose me një picet të pastër dhe do ta lëm për një gjysore të pushoj. Dhe pas një gjysore është gati për gatim.
Ta shikojmë brumin pas një gjysore, brumi jonë është bërë fix, pra e shikoni ka ardhur fix. Por, në qoftë se ju keni dëshirë, ta leni edhe më tepër, brumi nuk prishet, pra vetëm rregullohet brumi picës, sepse ngjeshet prapë, vetëm bëhet më i mirë. Tani do të hedhim pak miell tek tavolina e gatimit, jo shumë, në mënyrë që mos na ngjitet brumi. Do ta ngjishim pak. Do të ta bëjmë gati për ta hapur, për ta vendosur tek tava që do ta pjekim. Ne kemi zgjedhur këtë tavë dhe do ta bëjmë masën sa për këtë tavën. Dhe ju para se ta hapni brumin, dimensioni i tepsisë që kemi zgjedhur ne është 35 cm. Pra, kjo sasi brumi është fiks për atë tepsi. Do ta hedhim vetëm një pikë vaj, pra se kemi thënë do gatojmë shëndetshëm, nuk ka nevojë, se edhe tepsia nuk ngjet. Do ta lyjmë mirë në gjithë sipërfaqen, edhe në anësore, në mënyrë që ku të piqet pica, ta lëshojmë, pra dhe mos të prishet forma. Tani, tham pra, pasi kem çuar një masi, do ta vendosim tek tava dhe këtë e hapim në mënyrë të rregullt, pra. Ja, pra, si që shikoni, e rregullum shumë mirë tek tava dhe ja kemi ngritur buzët. Gjithmonë unë kam dëshirë që t'ja jap këtë formë picës. Edhe në gjithë sipërfaqen, ose mund të hedhësh në qendër dhe ta shpërndash, nuk ka lidhje fare. Gjithmonë kemi thënë pica deri tek brezi dhe të këbuza e picës, pra nuk do ta çojmë asnjëherë deri në fund. Pra kemi thënë se do bëjmë picë me suxhuk. Prandaj përbërësi kryesor është suxhuku dhe e kemi në sasi të madhe, pra do ta mbulojmë pothuajse gjithë sipërfaqen e picës me suxhuk. Tani do të bëjmë edhe prerjen e spicit. Spicin do ta dëmë në feta të holla në mënyrë që ta vendosim në mesin e suxhukut për t'i dhënë më tepër shije, pra. Prandaj ju rekomandoj që ta prerni pak në fije të holla, pra siç po e grinjun. Dhe vendosim në mesin e suxhukut në mënyrë që të marrin edhe shijen e spicit, sepse është jep shumë aromë dhe shumë shije picës spici. Edhe është i shëndetshëm. Tani do të hedhim edhe djathin dhe dim që është përbërësi kryesor që jep shije një pice dhe sipas mendimit tim, djathi nuk do të mungojë në asnjë lloj pice. Domethënë gjitha picat që do t'i bësh me përbërës të ndryshëm, djathi nuk do të mungojë. Do ta mbulojmë pothuajse komplet në gjithë sipërfaqen e picës. Pra sasia e djathit vetëm ja shton shijen sepse nuk i bën asgjë picës. Thjesht delmesh në nëse hedhim më pak, por unë mendoj se djathin do ta teprojmë pak. Siç e shikoni, dhe pica tani është gati për furrë. Në furrën e parangruar në temperaturën 250 gradë për 10 deri në 15 minuta, por edhe do ta shikojmë. Ja, pra, pas 12 minutash është bërë fiks. Ja, pra të dashur miq, kjo është edhe receta picë me suxhuk. Shpresoj t'ju pëlqej, një gatim i shpejtë dhe me plot shije. Duke ju përshëndetur,
dhe duke ju ruajtur një ditë sa më të bukur sot. Mos harroni të më bëni subscribe dhe të më ndjekni në rrjetet sociale në Instagram dhe në Facebook. Mirupafshim, shihemi në videon e radhës.